Bank Expo Group soli Ballkanin pa kufi ekonomik nga data 1 deri në 4 dhjetor përmes panajirit One Balkan Stronger Balkans. Në këtë edicion të 27 të panajirit, u organizua edhe Festivali Ballkanik i Birrës, që vlerësoi birrën Stella me çmimin Bira më cilësore në Ballkan. Komisioni i përbërë prej 6 antarësh, pasi degustoi të 5 birrat ballkanike në garë, unanimisht zgjodhi birrën Stella si më të shishmen dhe cilësoren. Jam shumë krenar për këtë çmim që marrim nga grupi Click Expo Clip. Edhe mbi të gjitha është shprehje e punës tonë të gjatë teknologjike 27 vjeçare që kemi bërë mbi të gjithë veprimtarinë teknologjike të fabrikës tonë, e cila jo vetëm ka automatizuar në mënyrë të plotë të gjithë proceset e prodhimit dhe ka zbatuar sistemin in vitro që është nga të veçantët në Ballkan, gjë që na ka lejuar të prodhojmë 5 tipe birash të ndryshme, siç janë Bira Stella Light, Bira Czech Pilsen, Bira Iliria Weiss, Bira Strong dhe Bira Stella Ezez. Çmimi bira më cilësore në Ballkan për birën Stella është një vijim i 4 vlerësimeve të mëparshme nga shoqata certifikuese Super Brands. Prej 27 vitesh Bira Stella është pjesë e çdo tavoline shqiptare. Ajo është bira e dytë më e shitur në vend dhe mbulon rreth 18% të konsumit të birave në tregun shqiptar, fal trinomit cilësi, shije dhe shëndet.